6 ftesa të reja janë konfirmuar sot nga gjykata speciale. Intensifikimi i ftesave nga kjo gjykatë për ish-prorët dhe ushtarët e UÇK-s nga avokatët po shihet si sinjal se së shpejti mund të ngrihen akt-akuzat e para. Ish-rektori i Universitetit të Prishtinës, Ibrahim Gashi, është i ftuar i radhës për intervistim nga Prokuroria Speciale në cilësinë e dëshmitarit. Gashi tha se do t'i përgjigjet pozitivisht kësaj ftese duke besuar në luftën e pastër të UÇK-s. Përveç ish-rektorit të Universitetit të Prishtinës, Ibrahim Gashit, po sot nga specialja uftuan edhe ish-ushtarët e UÇK-s, Jetullah Krasniqi, Fazli Behrami dhe Shaban Syla. Këto ftesa janë publikuar, por lihet të hapur mundësia që gjatë ditës të ketë pasur edhe ftesat e tjera për marrje në pyetje nga Prokuroria Speciale që nuk janë bërë publike. Ndërko, Prokuroria Speciale ftoi për intervistim edhe Smail Latifin. E deri më tani janë mbi 110 ftesa nga Prokuroria Speciale për ish-epror e ish-pjestar të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, thonë organizatën e veteranëve të luftës e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Ja ka përse mbi 110 numërin. Ne sove më informacione dhe sa një minutë na. Po ne kema të atirë që se një minutë forët e na, kështu që kanë do shtë të arrujnë privatsin e vetë, s'kanë do në mjemë, kanë shkuj, kanë gry, deklaratet i kanë unë, në këthy, po në është një bukri madhë. Shtu që me shifër të cakë nuk u dhëjtë shkona, për asu që më sëtë cikom gjithat donat, po mbi 110 po, është nëmri shumë i madhë, pritën ftesa ende, edhe kanarë ftesa, ju që për edhe kanarë ftesa të Kosovë, edhe jënë të shpërndohë, për shdo të ju përshinit derin 5 ftesa në ditë, 2-5 ftesa shpërndohën e për teritorin e Kosovës. Po, për komandantve, të shpo kuptohet, për hierarkisë të lartë që është, të shkomandonti, a zëmë fylla, komandonti, Kadri Kastroti, gjithë këta dzorëve operative që mëftu, gjithë mëftu, shtu që koha depotet që mëftu, ishë nga Parlamenti Kosovës, se kanë që depotet, shtu që dodo të hirakia është rokëve që gati kanonë në përfëndim, që gjithë hirakia në shtroke kanë mëftu gjukata speciale. Kjo vale ftesave nga gjykata speciale nga avokati disa të dyshuarve tëftuar për intervistim Tahir Recaj, po shijet si përshpejtim i punës prokurorisë speciale. Po kjo të rëgënë se prokurorja e dhomës specializuara ka intensifikua punën e vetë në përfundimin e hetime për gjitha rastet, për cëllët ata pretendojnë se personët caktur mund t'jen të dyshuar për kryrën e vepra penale që e në mandatin e dhomës specializuara pra për krimi lufte për periudën kohore 1 janar 1998 dhe 31 dhjetor 2000. Edhe avokati tjetër i disa të dyshuarve nga Prokuroria Speciale në Hagë, Arjanit Koci, mendon se kjo është një shenjë se Prokuroria është duke kryer punën e saj, që mund të çojë shumë shpejt në ngritjen e akt-akuzave të para. Kjo është sinjal se Prokuroria po e kryen punën e vetë, ata e përcaktojnë dinamikën, e përcaktojnë strategjinë, unë besoj që nuk do të shkojë shumë kohë dhe do të ngritën akt-akuzat e para, jo çdo hetim do të përfundoj me këtë akuzë, disa time edhe mund të pushohën, nëse prokuroria vlerëson që nuk ka provat mjaftueshme se shkryer një vepër penale. Këto ditë në një pjesë të medjave është paralajmëruar mundësia e arrestimeve të para të dyshuarve të prokurorisë speciale në Hagë, por bashkëbiseduesit tan, avokatët Recaj dhe Koci, e ka një këndvështrim ndryshe. Unë nuk mund të them se do të ketë arrestime nisur nga ky aktivitet intenziv i prokurorisë dhomës specializuara dhe personalisht nga aspekti profesional konsideroj se nuk ka asnjë arsye ligjore për arrestime. Mund të ketë ngritje të akt akuzave sepse prokurorët kompetent pas përfundimit të fazës së hetimit në bazë të informacioneve dhe provave që grumbullojnë gjatë fazës së hetimit morën vendim se do të apoçojnë hetimin mungesë prove ose do të ngritin një akt akuzë kundër personit apo personit caktuar, po ngritja akt akuzë nuk do të thotë se do të ketë edhe arrestime dhe paraburgime. Kjo për faktin se gjithë personat e dyshuar nga Prokuroria Dhomës Specializuara ju kanë përgjigjë thirrjes Prokurorisë Speciale, kanë bashkëpunu. Shefeni, me këto arrestime po spekulohet shumë, po krijohet pa nevojë një panikë edhe në publik. Unë nuk kam informacione se është plasu para disa ditë që mrena 5-6 ditëve do të ketë arestime, kinëse prej
disa avokatëve ndërkombëtarë, siç kanë thënë disa, unë nuk e kam as informacione dhe nuk besoj që tani në këtë kohë shumë të afër do të ketë ndonjë arrestim, për post nëse eventualisht dikush tenton që të ndikojë në ndonjë dëshmitar eventual. Kujtojmë se i ftuari i parë për të marrë në pyetje nga Prokuroria Speciale ishte Rustem Mustafa, i njohur si komandant Remi. Ftesa ju bë më 6 dhjetor 2018, ndërsa u paraqet në Hagë me 14 janar të vitit 2019. Derisa Prokuroria Themelore në Prizren pritet që brenda javës të përkthej dhe të publikoj raportin e ekspertizës për vdekjen e Astrid Deharit, avokati familjes Dehari Tom Gashi thot se asnjë dispozit ligjore nuk e ndalon që prindërve ose vet ati të jepet verzioni original i raportit. Gashi ngre dyshimin se vonesa në përkthimin dhe dorëzimin e raportit tek familja mund të jetë e qëllimshme. Ne nuk kemi kur gjanë kundër procedurës që ata duhet ta ndjekin. Ata le ta çojnë, le ta përkthejnë në të obligueshëm, po ata janë të obligueshëm me na njoftu neve. Kështu të premtën e 18 tetorit fliste imle fosur babai i Astrid Dehari Tavni Dehari. Pse nuk i është dhënë familjes raporti përfundimtari Institutit të Lozanës në Zvicër për vdekjën e Astrid Deharit. Edhe 5 ditë më pas, ky raport nuk arriti të përkthehej nga gjua frënge në atë shqipe. Në Prokurorinë Themelore në Prizren nuk pranuan të flasin, por në përgjigje të shkurtër elektronike thanë se brenda kësaj jave pritet të përkthehet dhe të publikohet raporti për rastin e Astrid Deharit. Avokati i familjes Dehari Tom Gashi thotë se nuk e kupton arsyen se pse po vonon kaq shumë përkthimi i një dokumenti trefaqësh. Fillimisht kemi kërkuar raportin në gjuhën origjinale në të cilën është shkruar, por me qenë se janë njoftu prindë e Astrid Deharit se aja do t'ju jepet së bashku me përkthimin e gjuhën shqipe, deri me tani nuk i kemi marrë dhe kemi ditën e sot me një njoftim nga zyra e prokurorit të shtetit, nga zyra e prokurorit Aleksandr Lumezi, prokuroria e cila është ngarkuar me këtë çështje, që ajo e ka marrë sot në 22 tetor, shkresën që ne kemi dërguar me 8 tetor, me cilin jemi njoftu në formë të shkruar nga Instituti Zvicran se ekspertiza ka ardhë gjatë asaj jave. Me asnjë dispozit ligjore, Republikën e Kosovës nuk ka qenë ndaluar që familjes Astrid Deharit, prindve të ti, apo mua si avokat, si përfaqësues i tyre, na jepet në gjuhën në të cilën është shkruar dhe që ne ta përdorim atë apo ta analizojmë. Avokati Gashi neglizhencën në rastin Dehari e quan të qëllimshme. Tani me vonesa të tilla, thuja se është duke u përgatitur një çështje që shpresojmë që mos jetë ashtu, që fillimisht të mbyllet rasti Astrid Deharit në një formë të vendimit që do ta sjellë prokurori dhe pastaj opinioni të përgatitet dhe të sillet një deklaratë formë të shkruar për ta sqaruar se çka ka pasur në raport. Neve na thënë se ky raport është 3 faqe dhe është paksa shumë e pakuptim që të zgjat me ditë dhe me javë të tëra që mos përkthehet apo që mos na jepet në gjuhën origjinale. Aktivisti i vetëvendosjes Astrid Dehari u gjeti vdekur në qelinë e tij në qendrën e paraburgimit në Prizren më 5 nëntor të vitit 2016. Dehari po mbahej në paraburgim në ndyshimin se ishte pjesëmarrës në sulmin me mjet shpërthyes në objektin e Kuvendit të Kosovës në natën e 4 gushtit të atij viti. Procesi i numërimit të 350 vendotimeve po shkon drejt finalizimit. Për të dhënat e fundit, inkuadrojmë drejt për drejt gazetarën kujtesa Bajrami Fanaj nga qendra e rinumërimit dhe rezultateve. Kujtesa, edhe sa kuti të votimit kanë mbetur pa u rinumëruar deri tani, cilat janë informacionet e fundit? Faleminderit Leonora, ashtu si që thatë ne jemi në qendrën e numërimit dhe rezultateve, ku edhe në këto momente po vazhdojnë rinumërimi 530 vend votimeve për të cilat KQZ-ja ka marrë vendim që të rinumërohen. Ne kemi kontaktuar me udhëhecin e kësaj qendre, Burim Ahmetaj, për të marrë më shumë informacioneve se si përshkon ky proces dhe deri ku ka mbri, por që ai gjatë ditës ka qenë i paqasëm për televizionin tonë, derisa edhe kur kemi arritur të ai nuk është parë në këtë qendër, ndërkohë si pas informacioneve të fundit që kemi siguruar e që aktualisht po i shohim edhe në tabelën e QNR-s, deri në këto momente janë 431 vend votime të numruara, derisa në proces të rinumrimit janë edhe 23 vend votime, të cilat pritet që shumë shpejt
të rinumrohen, ndërkohë që e dim se pas tyre fillon edhe numrimi i votave me kusht dhe numrimi i votave të personave me aftësi të kufizuara, ndërsa pas numrimit të tyre më falje, pritet që të kenë ankesa nëse kanë partit apo edhe kandidatët të cilët kanë qenë për deputet, ndërsa pas rinumrimit dhe pas këtyre ankesave të cilat nëse ka do të drejtohen në BZAP, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pritet që të bëjë edhe certifikimin e zgjedhjeve, rezultatit të zgjedhjeve. Ndërkohë aktualisht që po vazhdon rinumrimi i këtyre vendvotimeve janë parë vëzhgues ndërkombëtar, vëzhgues vendor dhe përfaqësues të partive politike, të cilët po e përcjellin nga afër këtë rinumrim. Këto janë të gjitha informacionet e fundit që ne kemi siguruar. Nëse nuk ka ndonjë pyetje, po e kaloj. Kërtesa kam një pyetje, ka informacione se nuk përjashtohet mundësia për rinumrime të reja. Keni ndonjë konfirmim lidhur me këtë, të paktën jo zyrtarisht nga zyrtarët e QNR-s? Folio, Nora, kjo është një informacion që është përfolur gjatë ditës, por si që thash, ne kemi kontaktuar me udhëhecin e kësaj qendre, Burim Ametaj, ndoshta për të siguruar edhe këtë informacion që sa po ju e përmendët, por që ai nuk ka qenë i qasë, ndërsa të tjerë zyrtarë të cilët kemi pyetur këto në QNR nuk kanë dhënë ndonjë detaj, por që për rinumrim të tjetër, dihet se kjo mund të bëhet vetëm në mbledhjen e KQZ-s. Po, faleminderit shumë kujtesa për këto informacione, pra ishte drejt për drejt nga qendra e numrimit dhe rezultateve kolegja kujtesa Bajrami Fana, ku procesi i rinumrimit të vendvotimeve është gati se në përfundim. Ndërka që Prokuroria Themelore e Prishtinës ka nisë hetimet ndaj disa personave për paregullësit në zgjedhjet e parakoshme parlamentare, pasi që kryetarja e KQZ-s Valdete Daka bëri ftesë për hetim të disa rasteve. Rjeti i organizatave jo qeveritare Demokracia në Veprim ka bërë thirrje për ndjekje penale ndaj personave që kanë dëmtuar procesin zgjedhor. Sa i përket komisionerve, unë edhe tash më lirësht me bo thirrje publike edhe policisë edhe prokurorisë që munën lirësht në QNR me qëndru edhe aty për aty me pa edhe mi marë provat se ato vendvotime janë bërë pra manipulime. Kjo thirrje e bërë ditë më parë nga kryetarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valdete Daka, duke të vuri në lëvizje prokurorin që të jetoj pa rregullsitë e procesit zgjedhor. Prokuroria Themelore në Prishtinë bëri të ditur për radiotelevizionin 21 se ka nisur hetimet ndaj 6 personave për pa rregullsi në zgjedhjet e 6 tetorit. Ju njoftojmë se me njëherë pas thirrjes për hetime që ka bërë kryetarja e KQZ-s zonja Valdete Daka më 17/2019, nga ora 15 deri në orën 17, prokurori kompetent nga Prokuroria Themelore në Prishtinë ka vizituar qendrën e numrimit të votave QNR në fushë Kosovë në përcjelljen e zyrtarve hetues nga policia e Kosovës, njësia për hetimin e krimeve ekonomike dhe korrupsionit në Prishtinë, për të cilën edhe kemi dalë me një komunikat për media. Po ashtu ju njoftojmë se KQZ-ja ka për obligim që të paraqes kallëzime penale në prokurori ndaj të gjithë komisionerve të cilët gjatë procesit të numrimit kanë kryer vepra penale kundër të drejtës së votimit. Kurse sa i përket rasteve që kanë të bëjnë me ditën e mbajtjes së zgjedhjeve, ju njoftojmë se Prokuroria Themelore në Prishtinë është duke i zhvilluar hetimet për 6 raste kundër 6 personave që kanë të bëjnë me veprat penale kundër të drejtës së votimit. Ndërsa drejtuesi i koalicionit të organizatave jo qeveritare Demokracia në Veprim, Ismet Kryeziu, theksoi se Prokuroria e Shtetit duhet të ndjekë penalisht ata që kanë dëmtuar procesin zgjedhor. Normalisht që tani QNR-ja është institucioni i cili është përgjegjës për të verifikuar dhe për të parë nevojën e rinumrimit ose përputhjes së rezultateve dhe nevojën e rinumrimit. Gjatë kësaj kohe kemi parë parregullsi të cilat kanë ndodhur brenda këtij procesi të votimit dhe është e nevojshme që prokuroria dhe institucionet e drejtësisë marrin hapat konkret në çështje të caktuar për të adresuar këto parregullsi dhe për ndjekur penalisht gjithë ata që qëllimshëm kanë dëmtuar këtë proces gjallor. Mungesa e një reforme gjallore e cila të përcaktoj mënyrën duke filluar nga mënyra votimit e deri te certifikimi i rezultateve do ta lehtësonte këtë proces. Ne duhet kemi parasysh se jemi në një proces gjallor ku kemi pasur mbi 1000 kandidat
edhe duhet kemi parasysh se kemi pasur komisionar që nga ora 6 e mëngjesit kanë qenë në një vend votim deri në orat 1 natës. Kujtojmë se një numër i madh i vend votimeve janë rinumëruar edhe për shkak të problemeve teknike në formularin e përputhjes së të dhënave dhe rezultateve, gjë për të cilën Ismet Kryeziu nga Demokracia në Veprim kërkoi ndjekje penale për të parë nëse listat janë bërë qëllimshëm me atë gabim apo ka qenë e rastësishme. Pason një përmbledhje lajmeve shkurt. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi po merr pjesë në ceremonitë shtetërore të kurorëzimit të Perandorit Naruhito. Perandori Naruhito në një ceremoni të vjetër me traditë 1000 vjeçare, ku kanë marr pjesë përfaqësuesit më të lartë të 180 vendeve të botës, ka promovuar marrjen e fronit perandorak që e ka trashëguar në prill të këtij viti pas abdikimit të atit të tij, Perandorit Akihito. Ndërsa në mbrëmje presidenti Thaçi do të marr pjesë edhe në ceremoninë zyrtare në pallat Latin e Perandorit, njoftoi zyre presidentit të Kosovës. U gjeti vdekur Shqipdon Aliu, 23 vjeçar nga Lipjani, i raportuar si i zhdukur tash e disa ditë. Policia e Kosovës njoftoi se trupi i pajeti i këtij të riu u gjet mbrëm në gadimet të Lipjanit. Nuk jepën hollësi të tjera për rrethanat e zhdukjes dhe të vdekjes së Shqipdon Aliut. Me urdhër të prokurorit, trupi i pajetu dërgua në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion. Pas zhdukjes së Shqipdon Aliut, është raportuar se të njëjtit i kishte vdekur babai. Punëtorët teknik të Universitetit të Prishtinës kanë protestuar sërish para rektoratit në kërkim të rritjes së pagës. Ata kërkojnë që paga e tyre të bëhet 350 euro, si dhe t'ju paguhet përvoja e punës. Punëtorët paralajmëruan se nëse këto kërkesa nuk përmbushen, do të futen në grevë të përgjithshme. Do të vazhdojnë me protesta, thonë punëtorët teknik të Universitetit të Prishtinës. Konsiderojnë se janë të diskriminuar dhe se nuk po njihen të drejtat e tyre. Paralajmërojnë se javën tjetër do të hynë në grevë nëse kërkesat e tyre nuk merren parasysh. Jemi të papaga, jemi të bojnë në orë shumë, nuk rektorati nuk përgjigjet para neve, kurse si na dhe dalim protestat gjithmonë në lumen nëse diri sa të cohen kjo kushte. Kryetari i sindikatës së punëtorëve teknik Hysni Gashi tha se nuk janë pajtuar me pagën që rektorati ju ka ofruar dhe për këtë arsye do të vazhdojnë me protesta. Herë në fundit këna pas takim, kështë që është kategorizu, do më thonë, po vatim kategorizu, 280 për teknik, 320 për mimboqa dhe 350 për menagjerat. Kështu që nuk kena pajtu me atë rritit paga, kështu që gjithë herë në dhonin e tenderit, dhe më dhonë rritit roga dikun ka 30 euro. Dhe më dhonë gjithë 3 vite rritit ka 30 euro. Kështu që na gjithë herë dhe t'ju qëndrujmë brapa kërkesat tona. Edhe kryetari i sindikatës sektorit privat Jusuf Azemi tha se protesta do të vazhdojnë deri në realizimin e kërkesave të tyre. Po bëjmë me dije që për herë të fundit ne tash do të protestojmë para rektoratit, sepse hapi jonë jashëm është ndërprerja tërsisht e punës për deri sa të mos realizohen kërkesat e punëtorve. Kemi janë një pozicion për cilën punëtorët jenë të vedisuam dhe jenë të njoftuar se këta donë që të bëhet implementimi i ligjit punës dhe marrëveshjes kolektive dhe absolutisht nuk dom të punojmë për asnjë minutë për një loks të punëtorëve të rektoratit. Punëtorët teknik të Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina kanë protestuar edhe para dy javësh. Në ditën botërore të energjisë, Instituti për Politika Zhvillimore, INDEP, ka shpalosur prioritetet që sipas tyre duhet të ketë qeverisja e re në sektorin e energjisë. Ky institut kërkoi ndërprerjen e kontratës për termocentralin Kosova e Re. Instituti për Politika Zhvillimore, INDEP, në shpalosjen e prioriteteve për qeverisjen e re në sektorin energjetik, kërkoi shkuputjen e kontratës për Kosovën e Re. Përfaqësuesja e INDEP-it Learta Hollaj, duke folur për rëndësinë e tranzicionit të energjisë, paraqiti nevojën për dekarbonizimin e energjisë. Tranzicioni i energjisë ka një qëllim të vetëm, është largimin nga lëndët fosile
dhe integrimin e burimeve të ripërtrishme në sektorin e energjisë, duke e bërë të mundësh që të ketë një funksionalizim të plotë të këtij sektori, duke u larguar përfundimisht nga lëndët fosile. Më asaj pa që duhet të ndërmarë qeveria e re, e që është me njëherë ndalja e kontrolë, ndërprerja kontratës për ndërtimin termocentral të ri Kosova e re, duhet me njëherë të mobilizohemi në investimin në masat e eficiencës e energjisë, duke qenë që nga studimet që vijnë nga Agjencia Botërore për Energji, thuhet që energjia, eficienca e energjisë dhe burimet të ripërtrishme të energjisë kanë mundësi që të sigurojnë 90% të përmbushjes objektivave që i kemi për dekarbonizim të sektorit energjisë. Ndërkaq Dardana Bazi, hulumtues në INDEP, theksoi disa nga prioritetet që duhet i ketë qeverisë e ardhshme. Qeverisë e re përballet me një sfidë të parë që është kontrata për Kosovën e re. Atë do të gjejtë në shkruar Ministri Arshëm i Zhvillimit Ekonomik dhe Qeveria Arshme e Kosovës, e për neve nuk ka dilemë se si duhet vazhduar më tutje me atë kontratë. Ne konsiderojmë që anulimi i saj dhe ndërprerja kësaj kontratë është rruga e vetme për t'i hapur rrugë sektorit të energjisë, sepse me një kontratë të tillë as nuk mund të kemi integrim të tregut të Kosovës në rajon, as nuk mund të kemi liberalizim të tregut, ose prishmëria jonë e dytë do të jetë përkushtimi i qeverisë së ardhshme për një tranzicion energjetik, në mënyrë që deri në vitin 2050 edhe ne si Kosovë të marrim obligimin që të dekarbonizojmë tërësisht të sistemin tonë energjetik. Hulumtuesit nga INDEP theksuan se do të hartojnë një listë të prioriteteve që do t'i dërgohet qeverisë ardhshme kur të formohet. Për herë të tretë në Kosovë mbajt konventa e veshmbathjeve në të cilën kompanitë vendore ekspozuan veshmbathjet e prodhuara. 15 kompani të vendit ekspozuan veshmbathjet e prodhuara në Kosovë. Kryetaria e bordit të shoqatës së veshmbathjeve të Kosovës, Bardha Sadria, tha se kanë dhënë maksimumin për të mundësuar antarëve pjesëmarrje në panajire rajonale dhe ndërkombëtare. Temë si krijim i së ardhmës, smart të bizneseve dhe përdorimi i teknologjive të avancuara, e pse jo edhe inteligjencës artificiale, duhet të bëhet pjesë e punës sonë të përditshme. Krahas temave që veç kemi njohur si gjetja tregjeve të reja apo fuqisë punëtore. Përveç shfrytëzimit më efikas të teknologjisë dhe proceseve prodhuese smart, që kanë ndikim në aspektin ekonomik, si shoqat duhet të nxisim edhe debatin për impaktin mjedisor të kësaj industrie. Ambasadori Shqipërisë në Kosovë, Qemal Mingjozi, theksoi se duhet një bashkëpunim më i madh mes Kosovës dhe Shqipërisë. Ne do bëjmë çështë mundur për të ulur barierat që janë në fushën e shkëmbimeve të informacionit të mallrave të emerat doganore në radhë parë. Do bëjmë një revolucion që mallrat e Kosovës dhe mallrat e Shqipërisë të kësaj lamie të kenë domën tarifa nga më të ulta e mundshme. Ndërsa ushtruesi detyrës së drejtorit të zyres së zhvillimit ekonomik të USAID-it Matthew Kellinane tha se brendet Made in Kosova po depërtojnë gjithandej për shkak të cilësisë së mirë. Several Kosovo fashion designers have successfully established. Sektori i veshmbathjeve ka arritur sukses në tregun e vendit dhe ndërkombëtar në vitet e fundit. Disa dizajnerë të Kosovës janë të pranishëm në SBA, në Emiratet e Bashkuara Arabe dhe në shumë vende të ndryshme të botës. Dizajnerët e Kosovës kanë dizajnuar veshje të cilat janë veshur edhe në qilimin e kuq në hapjen e Oscarit dhe në shumë ngjarje tjera. Fakti se brendi Made in Kosova dhe produktet Made in Kosova kanë deportuar gjithandej nëpër botë tregon për cilësinë dhe gatishmërinë e dizajnerëve të modës së Kosovës, të cilët gjithmonë i përgjigjen nevojave të tregut botëror dhe është shumë e rëndësishme që të ndjekësh trendet e fundit botërore. Edhe pjesëmarrësit u shprehen se kjo konvent po ndihmon për të krijuar bashkëpunime të reja me kompani vendëse dhe të huaja. Ne si kompani qëndrojmë stabil dhe qëndrojmë mirë në tregun e Kosovës, do me thamë bashkëpunojmë me gjitha qendrat tregtare që gjente në Kosovë, kështu që tani jemi në përpjekje që të fillojmë edhe me eksport jashtë vendit. Konventa e tretë e veshmbathjeve të Kosovës u organizua nga Shoqata Kosovare Marketingu të veshmbathjeve me mbështetjen e USAID-it. Gjatë ditëve të tetorit si rallëherë temperaturat po arrin deri në 26 gradë Celsius, mbi temperaturat mesatare të cilat janë të parapara për këtë kohë.
Në Institutin Hidrometeorologjik të Kosovës bën të ditur se ky është tetori më i nxehtë në 7 vitet e fundit. Edhe pse jemi në stinën e vjeshtes, temperaturat këto ditë kanë qenë pothuajse të ngjashme me ato të verës. Në Institutin Hidrometeorologjik thonë se që nga tetori viti 2012 nuk kemi pasur temperatura kaq të larta, të cilat kanë arritur deri në 26 gradë Celsius. Temperaturat që janë duke dominu në këtë muaj janë mbi temperaturën mesatare të muajit tetor, por që rastet e tilla kemi pas edhe në vitet paraprake. Rast konkret e kemi vitin 2012, ku temperatura maksimale ka arrit në 31 gradë Celsius, ndërsa mesatarja tër muajit ka shku në 13.4 gradë Celsius. Kështu që kemi pas vite që ka pas tetor të tillë me temperatura të larta. Edhe qytetarët thonë se nuk mbajnë mend që viteve të fundit në muajin tetor temperatura të kenë qenë aq të larta. Nuk është prit kjo farkua, po e falenderojnë atë madhen zëtë që në mundësa me që ju këtë kohë kashtë mirë, edhe kjo është e mirë edhe për fukare se e kërsejnë i dru, edhe në kërsejnë ambastyne, po këto e në dhonët për i zotit. Që ka bojnë asif, ndryshe zvot. Në shala vazhdanë me këtë kohë, po në shala dhe shibjen. Ashtë shumë rallë dhe më thonë në qenë temperaturat një kaqët larta si tesh në këtë në mujën të torë, ashtë një gja ekscepcionale. Normalisht ashtë shumë gja mirë dhe me profitu njëzët për medalë jashtë, katësh edhe shumë njëzën nga Prishtina që shkojnë edhe në Bregdet për vikendet, marrin makinën, e shkojnë edhe mula. Kje gja shumë pozitive, shumë gja e mirë. Mujnë të tonë nuk maj menë se ka pas temperatura kështu. Dështë koha po ndryshonë. Në Institutin Hidrometeorologjik bën të ditur se duke filluar nga dita e premte do kemi rënje të lehtë të temperaturave, ndërsa në fillim të muajit nëntor temperaturat pritet të bien deri në 16 gradë Celsius. Gjatë kësaj jave do të kemi një mot të tillë të ngjashëm me sot, mirë po nga fundi javës do të ketë një rënje të temperaturave dhe fillimi i muajit nëntor do të na pret me një rënje të temperaturës minimale. Temperaturat e larta kanë bërë që pushuesit i rikthehen plazheve dhe gjatë muajit tetor. Në fundjavën që e lan pas kishte një numër të konsiderueshëm edhe të qytetarëve të Kosovës në plazhin e Shëngjinit, duke shfrytzuar këtë mot të pazakont në këtë periudhë viti. Libri i shtektimi i Shqipës në Evropë i autorës Mimoza Hasani Plana ngërthen 28 intervista me albanolog të huaj dhe shqiptar përmes të cilave ofrohet një pasqyrë lidhjeve të gjuhës shqipe me Evropën. Libri i shtektimi gjuhës shqipe në Evropë i autorës Mimoza Hasani Plana hap një dritare të munguar të komunikimit të letërsisë dhe kulturës shqiptare me botën. Kështu u shpreh me rastin e promovimit të këtij libri shkrimtari dhe studiuesi Behar Gjoka. Ky është një libër që na krijon një mundësi që të themi ku jemi në komunikim me botën. Ku është gjuha shqipe? Ku është letërsia shqipe? Ku është albanologjia? Ku është, do thosha, ajo rrethan pa të cilën ne nuk mund të komunikojmë me tjetrin. Me tjetrin në gjuhë, me tjetrin në besim, me tjetrin në mentalitet, me tjetrin në shumë çka. Vlerësimi rreth punës së bërë sa i përket këtij libri dha edhe albanologja nga Bullgaria, Rusana Beleri, ku bëri me dije se autorja Mimoza Hasani Plana pati një bashkëpunim kogja të ngusht me Qendrën e Balkanologjisë së Gjuhës Shqipe në Bullgari, ku si pasaj statusi Gjuhës Shqipe është shumë i lartë. Letërsia dhe poezia janë mënyrë më e mirë për të njohur një popull tjetër pa e impunuar detyrimisht publikut. Sepse publiku në Bulgari është një publik slav, sigurisht është europian, është edhe Balkanës, pra i kemi të gjithë, edhe do të nxjerri konkluzionet vetë. Kështu që Mimoza, në fakt, ka 3 vjetë që ka punuar mbi temën e saj, ka bashkëpunuar me katedrën tonë. Autorja e librit Mimoza Hasani Plana tha se projektin e ka filluar gjatë vazhdes së studimeve të doktoraturës në Universitetin e Sofjas Shën Klementi i Ohrit. Ajo theksoi se për ta kuptuar perceptimin e lexuesit dhe studiuesit evropian për gjuhën dhe letërsinë shqipe, fillimisht u bën shumë përpjekje për të vëzhguar nga afër kahjet e përkthimit studimeve kushtuar kësaj pjese të Evropës.
ata të cilët merreshin me albanologjinë dhe letërsinë shqipe ishin vërtet dashamirë të saj dhe të dashuruan në një farforme të gjuhë të vjetër balkanike, që ka do të thotë se cili e mirë priti jarëzakonisht shumë dhe madje ndoshta më shpejt ata kërkoni pyetje se sa ne mund të ishim gati të dërgonim ato. Ne nga këto përgjigje kuptuam se gjuha dhe letërsia shqipe mësohet, studiohet dhe përkthehet tuajse paralelisht me të gjitha gjuhët e tjera europiane. Me këtë rast u theksua se 28 intervistat e autores nga 20 shtetet të Europës nuk janë selektive dhe pritet që në vazhdim të krijohet një rjet akademik jo formal dhe miqësor midis shkencëtarve dhe përkthyesve në këtë libër dhe në librat e ardhshëm. Libri u botua nga shtëpia botuese Olymp në Prishtinë. Sot është zhvilluar takimi i parë i xhiros së 11 të Superligës së Kosovës në futboll. Vushtria u mposh në teren të vet nga Feronikeli me rezultat 0-1. Tri takime zhvillohen të mërkurën për ballën Drenica, Dugagjini, Gjilani, Lapi dhe Trepqa 89 Ferizaj. Kurse të ejtëm, Prishtina është një koqire e dritës, ndërsa Ballkani pret Flamurtarin. Tani të ndjekim kronikën nga këto takime. Pas humbjes befasuese nga Gjilani në shtëpi, Feronikeli është kthyer te fitoria duke e mposhtur Vushtrinë në një takim mjaft interesant, në të cilin fituesi u përcaktua në minutat e fundit kur Feronikeli arriti të realizojë përkatësisht në minutat shtesë të takimit. Fillimi i ndeshjes ishte i barabart me të dyja skuadrat që qarkullonin topin, por pa shumë ide për të krijuar raste të pastra shënimi. Sidoqoftë të jetë, në 45 minutat e parë, Vushtria e kërkoi moment ngulm golin, ndonse nuk e arriti në qëllim të tillë. Në periudhën e dytë të lojës, po ashtu pa futboll i barabart dhe rastet për shënim ishin të pakta. Sidoqoftë të jetë, në këta 45 minuta, Feronikeli ishte skuadër që provoi më shumë. Megjithatë, momenti vendimtar i ndeshjes ishte përfundimi përkatësisht minuta e tretë e kohës shtesë, kur Besmir Bojku realizoi në këtë situatë pas reagimit vërtet të dobët të mbrojtjes së skuadrës vendase pas një rivënieje nga këndi. Në këtë formë, Feronikeli ndonse dukshëm më vështirë sa që pritej, mori fitore shumë të rëndësishme nga ky udhtim, kurse Vushtria vazhdon të ngulitet edhe më shumë në fundin e tabelës. Tashmë ka larguar edhe trajnerin e dytë të këtij edicioni, italianin Alberto Tomba, dhe pas vetëm 10 xhirosh, skuadra e Vushtrisë ka larguar dy trajner në këtë edicion. Ndërsa në futbollin ndërkombëtar duhet veçuar takimet e xhirosh së tretë të fazës së grupeve të Ligës së Kampionëve të Evropës në futboll. Sonte janë në program takimet e grupeve A, B, C dhe D. Aktualisht po zhvillohen takimet Shatjor, Dinamo Zagreb dhe Atletico Madrid, Bayern, Leverkusen. Ndërsa nga ora 21 përballen Club Brugge, Paris Saint-Germain, Galatasaray, Real Madrid, Olympiakos, Bayern München, Tottenham, Crvena Zvezda, Manchester City, Atalanta dhe Juventus, Lokomotiva Moskva. Këtu e përfundojmë edicionin 21 Live News. Për më shumë informacione klikoni në adresën tonë të internetit www.21.tv. Mirëmbëjtje.